Ata nuk e mohuan dhe nuk e harruan kurrë origjinën nga vinin. Vjen n'Morinë për me tregu ku kom lindë une, ku ka lindë baba jem, e gjyshet e mi e gjithë. Shumicën e shqiptarëve i kom gjetë, shqiptarët e Shqipnisë Jugut e shqiptarët e vjetër, s'ka pas, Kosovar u konë vetëm Xhafer Deva. Për në dy vjet të para kemi bërë punë ndryshme në hotele, në restorant, edhe punë fizike në disa raste. Ishin shndërruar në një farë mënyre në një familje emblematike. Në Amerikë, si kanë ardhë tash gati 50 vite këto. Osmani u ka gjetë punë, i ka gjetë banesa, u ka ndihmu me shkolla, u ka ndihmu me ardhë në Amerikë. Flitet në radhë të parë edhe për veprimtarinë e madhe të Ligës Shqiptaro-Amerikane, pjesë e të cilëve ishte edhe familja Osmani. Në vitin 1991, po një rrugëtim për Shqipni. Osmani në këtë veprimtari është nga më të parë. Në ndihmë të fushatës së zgjedhjeve, erdhën edhe 60 makina të shqiptarëve nga Republika e Maqedonisë, nismë kjo nën drejtimin e zotit Osman Osmani. Ka ndihmu shumë çështjen e Kosovës, çështjen e shqiptarizmit. Do të vazhdojmë punojmë që të ndihmojmë popullit shqiptar kudo të jenë në botë.